Miqtë mi, përshëndetje, ju them dhe njëherë mirëmëngjes, mirë se erdhët në emisionin ton Reze Dielli. Jemi dhe sot, si gjithmonë, bashkë, 3 orë e gjysmë në transmitim të drejt për drejt. Fillimisht, përpara se të hyjmë në hapësirat tona, në argumentet dhe të ftuarit e kësaj dite, duhet ju bëjmë dije shkurtimisht agjendën e aktiviteteve zyrtare, e cila është shpallur çdo mëngjes, dhe ne u bëjmë dije për të qenë ju më të qartë në lidhje me lajmet më të rëndësishme. Në fakt, sot është një ditë vërtet me shumë rëndësi, është 7 vjetori i pavarësisë së Kosovës, dhe sigurisht do të ndiqet nga të gjitha mediat në Kosovë, por edhe nga mediat tona këtu. Janë 7 vite që Kosova tashmë është një republikë e pavarur. Ndërkohë, nëse referohemi aktiviteteve të komisioneve parlamentare, në orën 10 do të zhvillojë punimet Komisioni për çështjet ligjore, administratën publike dhe të drejtat e njerëzit. Përsëri në orën 10 kemi Komisionin për Ekonominë dhe Financat, gjithashtu sërish në orën 10 Komisionin për Integrimin Europian dhe Komisionin për Sigurinë Kombëtare, gjithashtu dhe Komisioni i Politikës së Jashtme. Ndërkohë që në orën 11 në Ministrinë e Kulturës do të organizohet ceremonia dhurimit të 2280 dokumenteve fotografike nga Fotostudio Kalfa, merr pjesë vetë Ministra e Kulturës Zonja Mirela Kumbaro. Gjithashtu në orën 11 zhvillon dhe punimet Komisioni për Veprimtarinë Prodhuese, Tregtinë dhe Mjedisin. Ndërkohë, këto kanë qenë shkurtimisht dhe në mënyrë të përmbledhur aktivitetet zyrtare të agjendës së shpallur të ditës së sotme, ndërkohë që nëse ne i referohemi hapësirave tona, si përherë do ta fillojmë me fatin, pra me parashikimin e fatit me horoskopin, do të vijojmë me tabelën tonë meteorologjike, do të ndjekim almanakun e ditës dhe do të lëmë pak minuta vend argumenteve kulturore nga shtypi i shkruar. Ndërkohë që nëse i referohemi hapësirës së temës së ditës, sot sigurisht do të merremi me përvjetorin e 7 të pavarësisë së Kosovës. Do të kemi të ftuar profesor Koço Danaj për të diskutuar në lidhje me politikbërjen e Kosovës dhe gjithë këto vite, le të themi, sakrifice derisa është arritur në këto rezultate, në këtë pavarësi. Ndërkohë, më pas do të kalojmë në momente të tjera, do të ndjekim hapësirën Good Morning Fitness me këshilla nga instruktorja jon Malvina Suku dhe më pas do të jetë zonja Tefta në kuzhinën tonë, ku të gjitha anvisat mund të na ndjekin, mund të gatuajnë me ne, edhe sot besoj do të kënaqen me recetat të cilat zonja Tefta ka menduar. Më pas do të vijojmë me një hapësirë e cila vërtet do të jetë shumë e këndshme dhe besoj që do t'ju kënaqë dhe në fund do ta përmbyllim me momentet e mjekësisë ku do të merrni disa këshilla, le të themi, dhe do të shikoni me sy tuaj drejt për drejt se si janë mënyra e punës dhe organizimit në urgjencën e kryeqytetit, në urgjencën e Tiranës. Mirë, atëherë miqtë mi, e fillojmë me horoskopin dhe më pas kalojmë në hapësirat e tjera. Horoskopi i ditës së sotme. Dashi, kushtojeni një vëmendje të veçantë çështjeve që janë të lidhura me financat e të tjerëve. Konkretisht mund të keni një problem me ndjekjen e një huaje që ju kanë marrë ose me kërkesën tuaj për të marrë një hua. Demi, ruajeni vëmendjen tuaj posaçërisht për partnerin tuaj. Ky person mund t'ju kërkojë disa përgjigje për një kohë të shkurtër, por në mënyrë mjaft intensive. Binjakët, puna juaj e përditshme dhe shëndeti juaj personal janë fokus si primar, teksa përpiqeni t'i bëni këto gjëra pjesë të rutinës tuaj. Gaforia, do ndjeheni shumë të plotësuar sot nëse gjeni një vend për të shprehur imagjinatën tuaj. Dikush që e keni pritur do t'ju afrohet më në fund. Luani, dhuratat më të mëdha për ju mund të jepen nga familja. Mund të keni një projekt fantastik për të përfunduar dhe do shijoni më në fund frytet e një puneje të bërë shkëlqyeshëm. Virgjëresha, mund të filloni të kërkoni të vendosni kapaku në një pjesë të jetës tuaj dhe të kërkoni për mundësi të reja ku të shprehni vetveten, veçanërisht nëpërmjet komunikimit. Peshorja, ky mund të jetë një moment i shkëlqyer për të bërë kërkime për një situatë financiare. Ajo që mund t'ju ketë munguar për të marrë një vendim të sigurt është një këndvështrim objektiv mbi situatën. Akrepi, mund të jeni të aftë për të dalluar pjesët e jetës tuaj që janë në rregull dhe pjesët që kanë nevojë për përmirësim. Ky mund të jetë një moment kur ndiheni të përgjegjshëm mbi atë që jeni.
Shigjetari, mund të ndjeni se ka ardhur koha e duhur për t'i mbledhur gjërat në mënyrë të rregullt të organizuar. Planet tuaja mund t'ju japin një ndjesi pjesëmarrjeje. Brisjapi, nuk mund të realizoni çdo gjë vetë, askush nuk mundet. Një ndihmë prej kolegëve apo shokëve tuaj është jetike për atë që i mungon suksesit tuaj. Ujori, mund të përfundoni duke bërë me nxitim rregullimin e minutës së fundit për të përfunduar siç duhet një projekt. Do të bëni gjën e duhur. Peshqit, mund të përfshiheni në një debat filozofik ose shpirtëror me miqtë tuaj, megjithatë duhet të mbroni idetë tuaja në një mënyrë të përmbajtur. Do të kalojmë tani të ndjekim almanakun e ditës. Ky është një moment në fakt që i shërben të gjithë atyre personave që kanë një kuriozitet më të madh se të tjerët. Le të zbulojmë së bashku më tepër detaje rreth datës së sotme. E ndjekim. Shkurt 2015, dielli ka lindur në orën 6:34 minuta dhe do të perëndojë në orën 17:17 minuta. Kozgjatja ditore do të jetë 10:42 minuta e 52 sekonda. Me shpallin e pavarësisë më 17 shkurt të vitit 2008, Republika e Kosovës u bë shteti më i ri në botë. Tashmë ajo zhvatër stabilitetin në rajon, si dhe synon antarësimin në Bashkimin Evropian. Kosova zhvatër e vazhdimësisë së qytetërimit të lashtë Iliro Dardan dhe zhvillimit të gjuhës shqipe, sipas ardhëse e vetme e gjuhëve ilire. Giordano Bruno ishte filozof, prift, kozmolog, okulist italian. Ai u doq bërë së gjalli në turën e druve pas 7 viteve burgimi, akuzuar nga Kisha Katolike Romake dhe realizuar nga Inkuzicioni Romak për shkak të pasurit të mendimeve të kundërta me besimin katolik. Bruno, nga disa shihet si martiri i parë i shkencës, pikpamjet e tij filozofike mbështeteshin në traditat e filozofisë antike greke e romake, si dhe në zbulimet e shkencave të natyrës e në mënyrë të veçantë në teorinë heliocentrike të Kopernikut. Molieri është një nga figurat më të ndritura të letërsisë botërore, që hodhi themelet e komedisë franceze. Jetoi dhe zhvilloi veprimtarinë e tij dramatike në të ashtu quajturën shekulli i artit monarkisë absolute, që shënonte etapën më të lartë të feudalizmit, si rend shoqëror dhe fillimin e shpërbërjes së tij. Së bashku me disa dashamirës të tij, formuan një trup me 9 aktorë, të cilën e ka quajtur Teatri Mbretëror. Gjithashtu, një nga veprat e tij më të njohura është edhe Kopraci. Fjala e urtë: ai që është shok me të gjithë, nuk është shok me asnjë. Kuriozitet. Mos ndizni fishek zjarre, është mësimi që mori djaloshi atë ditë. Forca e eksplodimit, e ndihmuar edhe nga metani që gjendej brenda, bëri që djaloshi të hidhej në ajër dhe të bjerë në tokë. Në videon prej 20 sekonda shihet momenti dramatik kur djali me patina ndez fishek zjarre nën puset. Djalin e vogël e ka ndërguar më njëherë në spital, ndërkohë që fatmirësisht ai nuk ka patur lëndime, por vetëm disa gërvishtje. Pra miqtë mi, siç e shikoni, kemi kaluar në një tjetër këngë të shtëpisë tonë për të hedhur së bashku një vështrim mbi faqet kulturore të shtypit të shkruar për këtë mëngjes. Do të fillojmë me gazetën e parë të përditshme shqiptaria.com. Në gazetën shqiptaria.com në faqen 19 lexojmë: Bie sinjali sos për teatrin Migjeni. Bashkia për 2015-ën nuk ka të parashikuar investime. Teatri Migjeni, për ironi të fatit, po kërkohet të mbyllet kur ka 66 vjetorin e krijimit.
Ja çfarë zbulohet nga letra e drejtorit Edmond Angoni, drejtuar kryetarit të bashkisë dhe ministres së kulturës Mirela Kumbaro. Këtu është dhe shkresa zyrtare, e cila është pjesë në këtë faqe kulturore. Vjojnë me dy shkrimet të tjera të shkurtra, drejtuesit e cirkut, protestas, heqim çadrën, kompensim pronarve. Dhe vjojnë pak më poshtë, nga arkivat Kalfa i dhuron 2280 dokumente fototekës Marubi. Bëhet fjala për djalin e fotografit Mehmet Kalfa, zotin Plum Kalfa, i cili në një ceremoni sot me prezencën e të ministres së kulturës do t'i dhuroj 2280 dokumente fototekës Marubi, pikërisht arkivës, si një vlerë e madhe. Kemi përfunduar me gazetën Shqiptarja.com, do t'kalojmë tani tek e përditshmja Panorama. Në gazetën Panorama lexojmë në faqen 20 dhe 21, cirku kombëtar, 9 vjet me frikën e uljes së çadrës, me kërkesë të pronarit për mbarimi shtyn vendimin. 1/3 e arenës është shitur, artistët në pritje të një zgjidhjeje nga Ministria e Kulturës. Vjojnë pak më lartë me një shkrim tjetër, kërkesat e publikut kthejnë Vanja, Sonja, Masha e të tjerë. Kësa jave një komedi dhe një tragedi në teatrin kombëtar. Kalojmë në shkrimin e radhës, arkivi i Kalfës i dhurohet fototekës Marubi. Janë 2280 dokumente dhe objekte me rëndësi historike. Shohim në foto fotografin Mehmet Kalfa. Kalojmë në faqen tjetër, në faqen 21, përsëri nga bota e teatrit, Teatri Migjeni drejt mbylljes në rrezik zjarri. Drejtuesit letër bashkisë dhe ministres Kumbaro. Sistemi elektrik i ndërtuar prej vitit 1954, projekti i rehabilitimit 60.000 euro. Shohim në foto teatrin, godinën e Teatrit Migjeni në Shkodër dhe drejtorin aktual Edmond Angoni. Gjendjen e vështirë të këtij teatri e konfirmoi dhe ekspertiza e inxhinierëve austriakë bërë para 2 vitesh kur me një ftesë të kryetarit të bashkisë Shkodër Lorenz Luka u bë studimi i fizibilitetit të teatrit. Kemi edhe një histori të shkurtër të këtij institucioni i cili prej 66 vitesh pikërisht në këtë godinë zhvillon aktivitetet e tij. Kemi përfunduar dhe me të përditshmen Panorama. Do të kalojmë tani në faqen kulturore të gazetës Shekulli, ku gjejmë sërish të njëjtin argument, Teatri Migjeni në gjendje emergjente. Drejtori i Teatrit Migjeni para një viti është drejtuar me një letër kryetarit të bashkisë së Shkodrës dhe ka vënë në dieni dhe ministren e kulturës për gjendjen fizike të teatrit. Ai edhe pas një viti ngre të njëjtin shqetësim. Punohet jashtë çdo kushti teknik dhe kjo gjë është e konfirmuar dhe nga ekspertizat e inxhinierëve austriak para 2 vitesh. Ndërkohë vjoj me shkrimin tjetër, cirkut i kërkohet të zhvendos çadrën. Në fakt është një problematik të cilën neve dhe dje në hapsirën e temës së ditës se kemi trajtuar me vetë drejtorin e këtij institucioni, zotin Kujtim Dumi. Le të shpresojmë që kjo çështje të marrë një zgjidhje në favor të gjitha palëve, të artistëve, të pronarëve dhe të gjithë të tjerëve. Mirë, atëherë miqtë e mi, këto kanë qenë në mënyrë të përmbledhur argumentet e kulturës që ju mund t'i lexoni vetë më gjërsisht në gazetat e ditës së sotme. Ndërkohë, ne do të kalojmë edhe një herë të ndjekim bashkë parashikimin e fatit dhe më pas një hapësirë publicitare. Horoskopi i ditës së sotme. Dashi, kushtojeni një vëmendje të veçantë çështjeve që janë të lidhura me financat e të tjerëve. Konkretisht mund të keni një problem me ndjekjen e një huaje që ju kanë marrë ose me kërkesën tuaj për të marrë një hua. Demi, ruajeni vëmendjen tuaj posaçërisht për partnerin tuaj. Ky person mund t'ju kërkojë disa përgjigje për një kohë të shkurtër, por në mënyrë mjaft intensive. Binjakët, puna juaj e përditshme dhe shëndeti juaj personal janë fokus si primar, teksa përpiqeni t'i bëni këto gjëra pjesë të rutinës tuaj. Gaforia, do ndjeheni shumë të plotësuar sot nëse gjeni një vend për të shprehur imagjinatën tuaj. Dikush që e keni pritur do t'ju afrohet më në fund.
Luani, dhuratat më të mëdha për ju mund të jepen nga familia. Mund të keni një projekt fantastik për të përfunduar dhe do shijoni më në fund frytet e një puneje të bërë shkëlqyeshëm. Virgjëresha, mund të filloni të kërkoni të vendosni kapakun në një pjesë të jetës tuaj dhe të kërkoni për mundësi të reja ku të shprehni vetveten, veçanërisht nëpërmjet komunikimit. Peshorja, ky mund të jetë një moment i shkëlqyer për të bërë kërkime për një situatë financiare. Ajo që mund t'ju ketë munguar për të marrë një vendim të sigurt është një këndvështrim objektiv mbi situatën. Akrepi, mund të jeni të aftë për të dalluar pjesët e jetës tuaj që janë në rregull dhe pjesët që kanë nevojë për përmirësim. Ky mund të jetë një moment kur ndiheni të përgjegjshëm mbi atë që jeni. Shigjetari, mund të ndjeni se ka ardhur koha e duhur për t'i mbledhur gjërat në mënyrë të rregullt të organizuar. Planet tuaja mund t'ju japin një ndjesi pjesëmarrjeje. Bricjapi, nuk mund të realizoni çdo gjë vetë, askush nuk mundet. Një ndihmë prej kolegëve apo shokëve tuaj është jetike për atë që i mungon suksesit tuaj. Ujori, mund të përfundoni duke bërë me nxitim rregullimin e minutës së fundit për të përfunduar siç duhet një projekt. Do të bëni gjën e duhur. Peshqit, mund të përfshiheni në një debat filozofik ose shpirtëror me miqtë tuaj, megjithatë duhet të mbroni idetë tuaja në një mënyrë të përmbajtur. Që ne rikthehemi përsëri së bashku në hapësirën e temës së ditës, në fakt për ata të cilët na kanë ndjekur që në mëngjes, unë kam bërë me dije, sot është 7 vjetori i pavarësisë së Kosovës dhe është një datë shumë e rëndësishme për këtë vend. Që në fakt është një vend që kohët e fundit po përjeton shumë problematika brenda saj, jo vetëm për hir të problemeve që janë të lidhura me politikën. Gjithsesi, për të folur më gjatë për këtë çështje, në këtë mëngjes kemi të ftuar zotin Koço Danaj. Mëngjes zoti Danaj, faleminderit që jeni këtu. Është kënaqësi që pranuat ftesën tonë për të folur për Kosovën. Për Kosovën, që është një republik, le të themi, e pavarur më vete, por që nuk është një çështje e shkëputur nga gjithë shqiptarizmi. Ju kërkoj ndjesë, ju kam zgjuar pak herët në këtë diskutim me gjumin e mes. Jo, unë çoj merret. Pa problem. Në këtë 7 vjetor të pavarësisë së saj, duket e realizuar Kosova sot, nuk duket se ka një lloj apatie dhe agonizmi në shoqërinë e saj? Është një kompleks problemesh që do përpiqem brenda këtij minutazhi që keni ju në dispozicion për këtë çështje ta përmbledh. Është një ngjarje nga më të mëdhat për kombin shqiptar. Pra, një pjesë e kombit që për 100 vjet u shkëput nga trungu shqiptar si pasojë e vendimeve famkeqe të Londrës, vuajti në një terror dhe gjenocid nga shovinizmi sërb që arriti më në fund edhe me ndihmën e Aleancës Atlantike, veçanërisht të SBA-s, të kaloi në një fazë shumë më të lartë që është pavarësia e saj, e cila datoi 17 shkurtin 2008, por që për ata që nuk e kanë të shkurtër kujtesën, kjo pavarësi ishte njoftuar një vit para në Tiranë, në 10 qershor, nga ish presidenti atëhershëm i SBA-s, George W. Bush, i cili u shprehapur, boll më, Kosova meriton pavarësi, dhe vazhdoi idenë e tij që Tirana duhet të marrë përgjegjësitë e saj para kombit shqiptar. E para ndodhi mas 9 muajsh, e dyta nuk ka ndodhur akoma. Tirana zyrtare, kur tham Tirana zyrtare, jo ne të dy, as të tjerët që janë këtu, por politika zyrtare, akoma nuk ka marrë ato përgjegjësi që i takojnë para kombit shqiptar. Duke qenë kështu, çfarë ndodh? Kjo ngjarje ka qenë madhe, e cila vërtet tronditi aso kohe Europë. Edhe sot vazhdon ta trondis. Para 5 ditësh ish presidenti i Francës, Nicolas Sarkozy,
në mbrojtje të presidentit rus Putin, krahasoi përsëri krimen me Kosovën. Por edhe Sarkozy, ashtu si Putin, nuk e tha të plot krahasimin. Se në qovë se Krimeja u shkëput nga Ukraina dhe u bashkua me Rusin, Kosova u shkëput nga Serbia, po su bashkua me Shqiprin. Pra, këtu lind problemi, që kjo është një pavarësi e cunguar. Dhe duke qënë se politika sërbe e nuhati këtë qështë fillim, atë e qështë fillim me mjete, si që quajnë ata demokratike, si që quajnë sot, u përpoj që këtë pavarësi ta sjell deri në ditë të sotme pavarësi të sunguar. Pra, le ta lëm festën, le të festojnë të tjerët, dhe le të hym në një analizë që ju thatë me drejtë, ku jemi sot? Po. Sot kemi një Kosovë me bisht, në që kuptim? Shteti është me bisht. Pra, në mënyrë më moderne, me fusnot. Kështu vendosi Bashkimi Evropian, kështu vendos në dialogun Prishtin-Beograd, që ti do të shkruash Kosovë, po. Por poshtë do thuash 1-2-4-4. Pra, rezoluta e Këshillit Sigurimit e 13 qershorit 1999. Vazhdon akoma të jetë në fuqi, sepse kështu do Beogradi. Atëre, kjo pavarësi nuk është e plotë. Ikim te. Ti e detyrove politikën shqiptare në Kosovë që të bëjë atë që quhet plani Ahtisaari Plus, 6 pikat e formuluara fillimisht në 17 mars nga ish-ministri sërb për Kosovën Slobodan Samardžić, që e cungonte dhe i hapte rrugë krijimit të bosnjëzimit të një Bosnjë të re në rajon, veç Bosnjës aktuale, e cila është ndarë në dy pjesë. Republika Srpska dhe pjesa tjetër. Të njëjtën gjë bëre si bashkësi evropiane, si BE, me krijimin e bashkësisë komunave sërbe. Në një kohë që në Kosovë vetëm 6% janë sërbë, si që janë 6% shqiptarë në Malëzi, si që janë 5% shqiptarë në Luginën e Preshevës brenda Serbisë. Dhe këtyre 6% që janë në Kosovë, ju jep atributet që të vendosin këta, çdo bëj 93% që tjetër. Dhe e fundit fare, sot ndodhe është një fazë ku, duke u marë më shumë me Beogradi, nuk u more me veten. Dhe arriten një pikë që ndodhin këto ngjarjet e fundit, ikjet masive, dhe pse ndodhin këto? Sepse me të drejtë, njëri prej këtyre që iknin, ju drejtua presidentes Kosovës, duke i thënë, zonja presidente, pavarësia nuk hahet. Po. Pra, të vim dashmë, klasa politike shqiptare në Kosovë, duket që është totalisht pa strategji, se çdo bëjmë me këtë liri. Po liri për kombin, jo liri individuale po, për të marrë rrugë dhe botës. Çdo bëjmë këtë pavarësi. Në fakt do ndalesha tek një shprehje e thënë nga vetë ndërkombëtarët. Mendoni që kishin të drejtë ndërkombëtarët kur thoshin që pavarësia nuk do të zgjidhe të gjitha problemet tuaja? Keni një opinion për këtë gjë? Ndërkombëtarët për mua janë autorët për jashto ish presidentin. Pra, në tërësi, përjashtoj politikën e SBA-s së 99-2007, të gjithë pastaj ndërkombëtarët e tjerë, me në krye BE-n, janë shkaktarët kryesor të kësaj gjendje që është në Kosovë. Pra, sot Kosova është një geto. Në vitin e 7 është një geto. Është i vetëmi vend që nuk ka të drejtë të qarkulloj lirisht në vendet e BE-s. Bashkimit Evropian. Se s'ka liberalizim vizash. Dhe duket që dhe për shumë kohë do të ketë. Është i vetmi vend në të gjithë Evropën që prokurorinë, drejtsinë
nuk e ka në dorë të ti. E ka në dorë të një institucioni europian, një quhet Eulex, buxhetit të cilit është aq i madh sa mjaftojnë edhe për të punuar, edhe për të korruptuar, edhe për të korruptuar. Sot Kosova nuk i lejohet, nuk ka resurset e saj dhe nuk ka kontrolin e saj në gjithë territorin. Vazhdojnë akoma të merret me drejtsinë. Prokurori sërb, prokurori shqiptar, kryetari gjykatës sërb. Dhe me të drejtë, ai populli thjesht thot, po kur është një sërb, si do merret vesh kryetari gjykatës? Do të ndodhë njëjta gjë. Pra. Bëni paralelizëm më shumë të drejtë. Pra, ka një gjë që duke u marrë më shumë me postin, duke u marrë më shumë me karriken, duke u marrë më shumë me pushtetin, sot kemi një pluralizëm fiktiv, një shtres politikanësh të cilët të pa zot, të pa strategji, të pa vizion, se çdo bëjmë për nesë, ku ta çojmë këtë popull, atëherë kanë gjetur si më komode, më mirë, merremin çik me, vazhdojmë dialogun me Beogradin, dhe duke qenë kështu, edhe Bashkimi Evropian, i cili tashmë në thelb është i shpërbër, pra sot realisht kryeministrja e BE-s quhet Angela Merkel, presidentja e BE-s quhet Angela Merkel, kryetaria e parlamentit të BE-s quhet Angela Merkel, formalisht është një Jean-Claude Juncker, është një Martin Schulz, është dhe një Donald Tusk. Pra, BE-ja është e shpartaluar për vetë. Rasti i Greqisë, fitoria e Syrizës, rasti i pritshëm në Spanjë me fitoren e Podemosit, fitoria e Frontit Nacional në Francë, dhe veçanërisht në fund tashmë në fund ku në balotazhin që kishin në zgjedhjet që kishin në një zonë elektorale eliminoi të djathtën tradicionale franceze të Sarkozis dhe doli në balotazh me Partinë Socialiste, fitoria e UKIP-it në Angli, rritja e forcave radikale në Irlandë dhe në Irlandën e Veriut, pra dhe forcimi të asaj diktaturës demokratike në Hungarinë e Viktor Urbanit, janë të gjitha këto që ata se kanë më mendjen te Kosova, e duke mos e patur mendjen, kanë thënë, le të merren ca kohë me njëri tjetrin, me Beogradin, sa të zgjidhim ne këto problemet kryesore, se këta nuk dinë të kërkojnë. Me që nuk dinë të kërkojnë, këta nuk dinë të bëjnë strategji, ose nuk duan të bëjnë strategji. E me që është kështu, atëre, të merrej me këto, këta le të merrej me ca bisedime, i presim njëherë në muaj në Bruxelles, u japim ca policy, ca direktiva, edhe me vazhdojnë. A është normale në fakt që gjithë ai optimizmi i momenteve të pavarësisë për një kohë kaq të shkurtër që është zëvendësuar nga dëshpërimi dhe acarimi i këtyre muajve të fundit? Po është shumë normale sepse njerëzve duhet t'u japësh një shpresë. Kur s'u jep dot një realitet. Dhe është normale në fazën e parë ti se ke realitet. Jep ju shpresë. Të cilën shpresë ti si politikë duhet ta shndrosh në strategji që nesër ta bësh realitet. Ata mbeten gjithmonë me shpresë. Hëse do bëhet mirë. Hëse do bëhet mirë. Gjetën edhe një shprehje të cilën e përdorën deri në absurd. Bac, u kry. Si u kry? Kur 25% e të rinjve janë pa punë. Si u kry? Kur resurset ekonomike janë të pazhvilluara. Si u kry kur ti varesh 100% nga Serbia në marrëdhëniet tregtare? Si u kry kur ti akoma s'ke territor? Si u kry kur ti kërkon ta bosnjëzosh Kosovën? A, e ke seriozisht që tu është u kry? Apo do të kryhet? Po, ka vetëm një rrugë. Ti vetë e shefi si politikë nuk që ndo. Atere, riktheu të porosia e dytë e presidentit Bush, bashkohoni. Imaginoni një treg mjëzeqe, rafshnalt e Kosovës dhe fush e pologut në teritoret shqiptare. Bashkoj këto teritoret.
se njerëzit shpesher ton, sa shkjo jemi, ka që milion shkjiptare, kjo s'ka rëndësi. Në fillim, na duhet të bashkojmë teritoret, pastaj të jeshe sigurt, të jenit sigurt, që të gjithë shkjiptare do kthehe në këto teritore. Po të bashkojmë teritoret fillimisht. Nësa, ne meremi edhe kur e para hedhim tezën absurde, shumë regresive, do bashkojmë në Bruxelles. Në Bruxelles bashkohen shtetet, nuk bashkohen kombet. E para. E dyta, Bruxelles, në qofse se kini marrë vesh, që është bërë cop-cop, s'kini për ta marrë vesh kur. Bruxelles është para ri konfigurimi të rësor, do që ndroj kështu, me këta absurd, bashkim monetar dhe jo bashkim shtetëror, atëre këj Bruxelles të regon që kështu nuk eca. Këj do rikonfigurohet nga BE, mund të nështërojnë nese në SBE, në shtetet e bashkurat e Europës. Sa i përgatitur i e ti për këtë si Prishtinë, sepse keqja jonë për më tepër është që ne veprojmë të përçar edhe për probleme kardinale të komit shqiptar. Që janë përbashkë. Dhe prandaj në mënyrë figurative, po ta shikosh sot, tash se festa mbaroi, dekoratat u dhanë, po u dhanë për ata që s'janë më. Ipet e noj, do për ipet e noj dekorat sot për në një që është, jo shpall, e kanë gjetë ota një shpall qytetar nderi, bëjnë qefje njëri tjetrit, dhe çfarë ndodhë, se cili në pashallëkun e ti, dhe po ta shikosh sot, në mënyrë figurative, kombi shqiptar, si fatkejsisht, ka politikanë që si mentalitet janë një shekull e 7-8 vjetë pas. Që e periudës pashallëqeve, duke që se përmëndët ju? Pra, pashallëku i Kosovës, vilajeti i Kosovës, vilajeti i Tiranës, vilajeti i Shkupit, kazaja e Preshevës, kazaja e Ulqinit, nga një kajnë e kam aty në Ulqinë e në Preshevë, dhe nga një vali në të gjitha. Se cili, thotë më mirë, të jemi pari këtu, se sa të fillojmë të bëhemi bashkë, të konkurojmë me njëri tjetrin, fitoj apo s'fitoj, nuk fitoj. Se do ketë një kryeministër. Tani ka tre... Kjo është problem, bërë disa për shumë. E imaginoni do të varfërinë që ka Kosova, a ka luks Kosova të ketë 20 ministra? Si kabinet qeveritar. Exakt. Nuk ka asë 2 milion banor, 20 ministra. A imaginoni 50 ministra, 50 zvëndës ministra, dhe ti bësht gjithë bashkë dhe me ata që janë Makedoni, dhe me këta që janë Shqipëri, janë gjithsejt 88 zvëndës ministra. Falë, 128 zvëndës ministra. Një skandali malë. Beja e ka gjetur komode, jep nga një lek për këta, dhe po popullit që mbetet, dhe prandaj popullit vjen në pyetjen shumë, do me thënë se shumë të hidhur, po edhe shumë që të bënd të biesh të mendime, a hahet pavarësia zonja presidente? Pra, fillojmë dhe mbarojmë me të njëjtën pyetje. Në fakt që si referojmë këture dekoratave, festimeve, deri mbrëm vonë, në djenin tonë kreju komunës e Prishtinës, nuk ishte lajmëruar asë një aktivitet në lidhje me këtë datë. A është normale kjo? Po që do bëjë? Gabon këtu Shpenda Meti, është pjesë e partisë Albin Kurtit. Qëfar do bëjë? Qëfar do bëjë? Vetëm Prishtina, ndërkoj që zonat të tjera kanë... Asë një, do më thënë, sot nuk mund të festosh do të pavarësi në Kosovë, sepse do gjindesh para kësaj pyetje që tash. Aha, e të pavarësia. Qëfar do bëjë? Edhe ato që kishe i privatizove dhe i morët ju oligarkët e rinjë, shqiptarë në Kosovë. Sot beteja është midis varfëris që porritet dhe oligarkve që po zvoglohen sepse po përqëndrojnë më shumë pasuri. Konkretisht, kush po i ndjek Kosovarët nga Kosova? Muajt e fundit flasim për shumë largime që ne i përmëndim që në fillim të bisedës. E para janë dy armiqë të mëdhenjë. Një, që është i përjetëshëm, shovinizmi sërbë dhe planet e ti me agjensit të ndryshme që i nëzit të ikin për të kryuar një imazh pra në Bruxelli për të thënë ja shikon një kush janë. Edhe dyta është ajo që është me e prekshme
varfëria e tejs kajsh. Pra, janë dy këta dy faktor. Sepse, përderi sa ti u kënaqe me shpallin juridiket pavarësis, jure bëre tamtameve, dhe kujtoheshe një herë në vit për të bërë sa ceremoni, dhe sa më shumë nuk ishe strategji, sa më shumë populli po mërzitej, se nuk dinte që të bënden me këtë pavarësi, aq më shumë ti në përvjetor rrisje festimet, glorifikoje të vrarët, sepse nga vari, askush nuk flet. Sepse po të flisnin nga vari, këta nuk do ishin, nuk do qeverisnin në Kosovë. Po Adem Jashari nuk flet dot. Femilla Drovci nuk flet dot. Agim Ramadani nuk flet dot. Sali Çeku nuk flet dot. Ismet Jashari nuk flet dot. Atere, futi një dekorat, bëhet në Tiran, ceremonie madhe, hajdeni të gjithë, shpallë dhe qytetarë nderi, e atje që bëtë. Niko, që problemi thashë është fare i thjeshtë. Ulu, takohën një ditë, ti kryeministri Kosovës, ti kryeministri i Shqipërisë, ti zvëns kryeministri i Shqipërisë lindoje në Makedoni, dhe hartoni një strategji të përbashkët, sepse kini një detyrë të pakryer, edhe nga këta që u jepni dekorat, që janë vrarë, por e keni dhe nga aleati kryesor. Dhe kjo është edhe me rrezikshmja për kombin shqiptar, ka një tendencë të largimit nga aleati kryesor strategjik i kombit shqiptar që janë SBA-t. Ky largim, kjo është me pasoja më të rënda për kombin shqiptar, por që fatkeqësisht ka filluar të aplikohet nga politikanë të ndryshëm shqiptar në të gjithë hapsirën e kombit shqiptar. A nuk duket se pavarësia e vitit 1990-91 e mbajti më gjatë atë frymën e nacionalizmit dhe mbijetesën se ajo e vitit 2008? Çfarë komenti? Ka dy dallime. Ajo ishte virtuale. Sepse Milošević ishte aty. Dhe ti ishe i regjistruar si parti politike në Beograd. Sot regjistrohesh si parti politike në Prishtinë. Pra, ajo mbajti një gjë që nuk lejoj duke mbajtur njerëzit me shpresë, prandaj tash kur s'ke realitetin jepi shpresë. Se kishte realitetin e pavarësisë, mbajti shpresën e pavarësisë me atë virtualitetin e saj. Por nuk ishte pavarësia. Pavarësi reale ishte kur ti e nise me forcën e armëve dhe kur në ndihmën tënde të erdi SBA dhe të erdi NATO me bombardimet që bërin Jugoslavi. Dhe kur ty presidenti Amerikan të tha, bold, mjaft, Kosova, atere, tashmë, gjithë problemi shtrohet, ty të dhanë, unë të dhanë si SBA, të tjerët sot mund të flasin dhe në bëhe që kontribuam dhe ne, kanë qenë kundër. Joshka Fischer ka folur më hapur nga të gjithë, kur ka thënë? Edhe në kujtimet e ti. Kjo ishte lufta e Madlenit, për zonjën Albright, prandaj është dhe fitorja e Madlenit. Nuk është ase imja, ase Lamberto Dinit, ishtë ministri jashtëm italianin, cili ishte kundër bombardime. Pra, kjo të erdi, me këtë cile ishtë strategjia, çdo bësh tani se të njëri në dorë kjo pavarësi. Pavarësi do të të merresh tani me Beogradin, Serbia është një vend fqinj. Ti tashmë duhet fillosh të kishe filluar me Tiranën si të bashkohen. Në formë konfederat. Pa konfederat, si të bashkohen me këto element. Të veprosë shteti pavarur. Dhe atëhere, prandaj shteti pavarur, dhe atëhere ti je i sigurt që edhe Brukseli do vi për tjetër qëllim, do të t'jap edhe ndihmë, edhe populli do shikojë që prit se ka akoma shpresë se kur të bëhemi bashk, do jemi treg më i madh, do kemi më shumë resurse dhe do kemi më shumë politikanë të përgjeshëm. Ndërsa tani kemi vetëm pashallar. Pashaj mendon vetëm për oborrin e tij. Profesor, duhet ndalem me një tjetër pyetje. Ne e përmendëm që në fillim të bisedës se nuk është e rëndësishme ta fitosh lirinë, e rëndësishme është ç'të dish të bësh me të. Konkretisht
A duket se përveç ta fitosh lirinë e rëndësishme është të dish ta përdorësh në a jemi ne si shoqëri korrekt kundrejt kësaj gjëje? Që të jetë shoqëria korrekt, në radhë parë duhet të jetë korrekt politika. Politika shqiptare nuk është, veçanërisht në Prishtinë, nuk është korrekt me lirinë dhe me pavarësinë e fituar. Duke mos qenë korrekt, ka akoma sot këtë gjendje që nuk di se çfarë është, po di vetëm një gjë. Është geto e Europës në zemër të Europës. Në fakt, duhet të ndalëm një opinion tjetër. Përsa i përket aspektit umniku, sa ka ndikuar ky protektorat ndërkombëtar në kulturën shtetëformuese të Kosovës? Është gjithmonë pretekste mund të gjenden. Për të thënë që deri dje s'na la un miku. Për të thënë sot s'na la e uleksi. Por kure ndjen që ke dal nga ky komb, je pjesë e këtij kombi dhe ke marrë përsipër shtet formimin e këtij kombi në këtë pjesë, atëherë nuk ka nevojë as të fshihesh si struci, mas un miku dje e mas e uleksit sot, apo ta quash të ezauruar punën tënde me një pjesë marje në këshillë sigurimit, apo me një takim dje me baroneshën Ashton sot me Federica Mogherini. Jo, problemi qëndron tek e para, ti zbatosh vet elementet ati që quat shtet i pavarur, e dyta, ti mësosh dhe popullit elementet e ati që quhet shtet i pavarur. Populli e di që qa quhet shtet, se ka parë në perëndim. Shumica e shqiptarëve të Kosovës, duke jetuar për një kohë gjatë në perëndim, vinë në Kosovë me këtë mentalitet. Por, ai shtet i huaj, ata duhet të shikojnë kënaqjen kur ti respekton vijat e bardha, kënaqjen kur ti policia respekton, a ke vënë rrypin prasik, po marë element, por këto i kanë mësuar jashtë, qa ju ke dhënë ti brenda. Dhe thelbi kryesor i një shteti është, ti thot, po, ekonomisë tregut, jo, shoqërisë tregut. Në Kosovë nuk kemi asnjërin, as tjetër. Ndalemi pak tek alianca e politikës kosovare, mendoni që koalicioni PDK-LDK po funksionon siç duhet? Ka një problem në Prishtinë që ajo që kaloi që 6 muaj sukriua qeveria, mua më kujtoi dhe rastin e Belgjikës ku për 13 muaj s'kishte qeveri. Po Belgjika është shtet. E dyta, Belgjika ka dhe një mbret. Që dhe kur s'kriua qeveria, shteti funksionon, mbreti drejton. Bën punën e vetë. Kosova se ka këtë luks. Dhe kjo tregoi që nuk kemi të bëjmë me një stres politikanësh që do konsolidimin dhe realizimin total të pavarësisë Kosovës, po kemi të bëjmë me një stres politikanësh që do pushtetin për të pasuruar. Atere, basi thash këtë, besoj se e kuptoni që dhe koalicioni PDK-LDK është një koalicion i cili as i bie ndërmendë. Me gjithë përbetimet që mund të bëjnë, konsolidimi pavarësisë Kosovës. Po, ata do miratojnë tani gjykatën speciale për krimet e supozuara të luftës mbas luftës nane UÇK-s, gjë që është një fyerje që i bëhet luftës UÇK-s, sepse Beogradi se pranoi një gjë të tillë, megjithëse ai është autori i gjenocidit, e duke qenë kështu, më shumë, thash, ju intereson pushteti tyre, pasurimi tyre se sa pavarësia e Kosovës. Fatkesisht. Është një klasë politike që për mua duhet të dalë, sa më shpejt të dalë nga skena, aq më mirë do të jetë për kombin shqiptar. A është e përfshirë sa duhet klasa intelektuale në jetën politike të Kosovës, apo duket sikur është edhe e strukur përballë këtyre pushteteve formale dhe jo formale të Kosovës në ditët e sotme? Padituria asnjëherë nuk e do elitë. Dhe nëse paditurinë e çon në pushtet, punë e parë që bën padituria është
ose elita duhet i nështrohet, ose ajo do të izolohet. Kjo për ndodhë në Kosovë. Duhet ndalim në një aspekt tjetër. Ju pëlqeu fjalimi Zotit Rama në Beograd për herë të parë flitej hapur për Kosovën atje? E para për herë të parë ishte edhe një kryeministër. Kështu që nuk mund të themi se çdo bënte ai, po të kishte qenë dikush para Ramës. Por, kryeministri Rama mbajti një qëndrim korrekt, dinjitos, në mes të Beogradit, ndërsa gjoja inati, gjoja zëmërimi i Aleksandr Vučićit ishte një fiasko, që tregoj që kemi të bëjmë me një kryeministër i cili nuk ka mësuar as abecen e të qenit kryeministër dhe nuk ka mësuar as gjë nga ato që thotë se jam rinovuar, po ka mbetur ai që ka qenë një radikal i egër shovinist për ballë shqiptar. Dhe disa mendime të fundit për sa i përket mënyrës se apo funksionojnë si duhet, le të themi, dy shtetet tona, dhe a jeni ju optimist për një të ardhmet përbashkët? Jo, dy shtetet tona nuk funksionojnë normalisht, funksionojnë me hope, sepse në bashkëpunime mes tyre, sigurisht. Absolutisht, sepse tashmë ka filluar dhe xhelozia, kush është më i zotit, ti apo unë, pavarësisht se kjo nuk shfaqet, por është sëmundje, kjo ka ekzistuar, jo rastësisht që tash dhe në kohët perandoris turke, ta kemi mirë me qendrën e perandoris dhe jo me njëri tjetrin. Edhe sot, po kjo sëmundje po shfaqet, ta kemi mirë me Bruxellin, po jo me njëri tjetrin, se Bruxelli është qendra e perandoris në kuptimin figurativ. Kështu që duke mos, duke qenë kjo xhelozi, dhe duke vënë këtë parësore, kush është mi zoti, unë apo ti, pse kur vi unë mbushet me flamur, kur vjen ti nuk ka flamur, e të tjera e tjera, pra e duke mos patur dhe një strategji, pra, ne kemi, nuk kemi politikanë realisht, ne kemi pushtetar. Pra nuk ne nuk ofimist. Kemi burra shteti, po ne kemi vetëm përsëri shtetar. Mund të jemi optimist një fjalë të fundit? Sot, unë jam realist, nuk jam optimist. Profesor, shumë faleminderit që ishit këtu dhe që na shfaqet shumë hapur mendimet tuaja në lidhje me Kosovën, me atë se si kanë shkuar gjërat, jo vetëm në këto 7 vite pavarësi, por dhe si është arritur kjo pavarësi. Faleminderit, uroj punë të mbarë, shpresoj të kemi dhe biseda të tjera bashkë. Faleminderit. Miqtë e mi, dhe unë ju falenderoj që na ndoqët.